kan lauren, kan hybranda, kan hopdire në dhudhës, kan qenë 59 njerës. Autorët e kësaj masakre që ja dëgjuan rëfimin tre krerët e shtetit, su dënuan kur, për drejtësinë e munguar për krimet serbe të luftës në Kosovë, kryeministri Albin Kurti këtë javë drejtoi më shumë se njëherë gishtin ka prokuroria, teksa përmendi dënimin e mungesë që u përfshi në kodin e procedurës penale më 2019. Është prokuroria e shtetit ajo, e cila së shpejti dhe duhej të jap një raport se çfar ka bërë e çfar nuk ka bërë gjatë këtyre 4 viteve. Sa Kurti, fajtor veç sistemin e drejtësis, nuk e shojnë edhe ata që për cilin këto qështje, të cilet po kërkojnë më shumë pun nga ekzekutivi. Është atë ju ndihmojnë më shumë duke i ofruar më shumë edhe përkrahje qoftë financiare në organizimin e trajnimeve, në rritin e numrit prokurorëve. Tani e dim që janë vetëm 4 prokurorë në departamentin special për krime lufte, dhe normalisht që janë një numër i vogël në krahasim me krimet që pretendohet që janë kryer. Në fondin për të drejtën humanitare, se shohin si zgjidhja as gjykimi në mungesë, të cilin kryeministri po e kërkon. Nëse bazohemi në përvojën e tjerëve, në këtë rast në përvojën e Kroacisë, nuk ka dhënë rezultate të duhura. Por punë do të kryen të profilizimi gjyqtarëve. Disa prej këtyre gjyqtarëve të jenë të specializuar në gjykimin e krimeve të luftës. Klani gjatë mërkurës nuk ju kthye përgjigje nga prokuroria e shtetit në pyetjet për këtë çështje.